definohet kështu edhe në kushtetutën tonë, me që një prej argumenteve që po përdoret është që kushtetuta është akti që ja garanton ose e mvesh presidentin me kompetencën për ta udhëhequr politikën e jashtme. Asnjëherë, dëgjoni, nuk është ashtu. Ajo kur thuhet është shef i politikës së jashtme, është shef mbrana kompetencave që i ka. Qeveria është ekzekutues i politikës së jashtme mbrana kompetencave që i ka. Në mënë mërë natyre kompetenca që i ka, për shumë, qeveria, mërët me emru ambasador së mundet, është vendimari zingjirore, qeveria e filtrojnë e qënë kuven, shefi shtetit e dekretan. Në dhëtë, kështu e kje edhe me gjysori, kështu e kje edhe me prokurorin, kështu e kje me gjitha.